kom pas në vajzë, më ka vdekë, tani 15 vjetë s'kom pas. Ta që kam 2 bineqë, janë 12 vjetë, kom hum vitin 2001. Ka qenë 8 mujve. Edhe përse kom pas liri e krejtë, ju më shku në përpushime e krejtë, po nuk ju më kanë në knaqëne, se kur s'kish fëmi, nuk je knaqëne, a zemra nuk e kitë knaqëne. Se jeta pa fëmi është merë, i shala gjdo nanë, që nuk ka fëmija plëcon Zoti çdo dëshirë. Kom lutë shumë Zoti ta, si kom hupë kur shpresa ta. Gjithmonë ju më ka në bindje se prap do të kem fëmi. Mirë, jo? Si po kalon? Mirë. Apo lodhesh? Jo, nga pak. Rikaj të kem? Këtu nga Peja. Nga Peja Bukur. Punoni me që kam jërni? Jo, nuk puna, jo me papun. E papun. Po. Kalume në ti punu? Jo, nuk kom punu. Ma shumë kujdesesh për familje. Për familje, që ashtë? Non, sigurisht jeni? Po, non, e dy fëmijëve. E dy fëmijëve, mirë gjatë. Faleminderit. Sa i përkushtos familjes? Shumë i përkushtona familjes. Në rendë parë është familja, fëmija, bubashorti, tani vinë tjerat. Puna e tjerat e krejt. A më ndërkon, me ardhën e fëmijëve, sa të kanë ndryshu jetë? Shumë, se unë s'kom pas 15 vjetë e fëmijë, e me ardhën e fëmijëve jetë më kanë ndryshu shumë. Jo. E kom pas një vajzë, më ka vdekë, tani 15 vjetë s'kom pas. Ta që kam 2 bineqë, janë 12 vjetë, janë në klasën e 7, jam shumë e knaqëne. Se jeta pa fëmija është të merë, i shala gjdo nanë që nuk ka fëmija plëcon Zoti gjdo dëshirë. Të ka peku Zoti me 2 fëmija? 2 enjoj. 2 po. Enjoj temi ashtu. Kur e humbe fëmija në parë? E kom humbe vitin 2001. Sa ka qenë sa? Ka qenë 8 mujve. Sigurisht që pasur edhe humbje, sigurisht që shumë, shumë. Jeta pa fëmija është të merë. Apet, bëj apel gjdo nanë që nuk ka fëmi, shala Zotë ja plëcon dëshirë me mas pari me fëmi, të një vinë tjerat. Tjesh nanë, epiteti në ndryshon? 100%. Tjesh nanë, epiteti në ndryshon shumë 100%. Se kujdes është për ta, ki mi që në shkollë, ki obligime, gjithë shka jeta është për fëmi. A të ka po përson pak më ndryshme me ndu gjanat, asë që e bolan? Po, shumë, si gjanat për para një në kanë, edhe përse kom pas liri e krejtë, ju më shku në përpushime e krejtë, po nuk ju më kanë në knaqëne, se kur s'kish fëmi, nuk je knaqëne, a zemra nuk e kitë knaqëne. E me ardhjën e fëmive, gjdo gjë ndryshon jetë. E po më bëshon jetë? Shumë. E kuptoj, ke emocionë, do shtë nga shumë, shumë kam. Sa është diçka që ke përjetuar? Po, se është fështirë me pas fëmin, e masa ne mos me pas. Po shemull, 5 muja, 15 vite janë shumë, po Zoti është i madhë dhe njeri du të mu besu shumë të zëtë, e Zoti të aplëson që dhe dëshirë që kiti. Sa e lutë që në rritë, para se me dhe më thani ke humbur vajzën për pasur fëmijë? Kom lutë shumë Zoti ta, si kom hupë kur shpresa ta. Gjithmonë, ju më ka në bindje se prap do të kem fëmi. Edhe Zoti na ka shpërbli me dy engjoj, i ke mirë, janë shkollë, angazhona me ta, shkoj i marë, punaj me ta, qështo jeta. Sa ke ndime në bashortit? Shumë e kam. Shumë edhe bashorti është njërë që besan, që falet, i besojmë Zotit, ta na janë të mirat. Bështetja më e madhe një që kene? Bështetja më e madhe një të është bështetjen që kam nga bashkorti dhe fëmijët e mi. Në të bashkorti e shekët video, një falenderim që asë një jetë s'ke mundur mja thanë, cili do t'ishte? Jam krenar me ta shumë, që jetë me një bashk utarë si që shtaj. I falenderoj për shdo gjë, një që jemi martu që 25 vite, edhe në luft ju martu, edhe juroj gjithë do të mirë njëtë, s'kom që më thonë. Historie interesante. Shoma, po, Shqipëri jemi martu, qështu jeta. Ju përshëndes asë... Edhe një mesaj gjithë grave, gjithë atyre që janë bonona dhe që dëshirojnë të bonona. Një mesaj për gratë që janë bonona, të jenë të lumëtër, dhe ta e kushtoj njëtën fëmive, e ato që nuk janë bonona, isha Allah Zoti shumë shpejt i gëzën edhe ata që shumë ka gëzu mu. Ju përshëndes, kalofshit mira.